السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Inshallah Ta'ala, nga gjumaja e ardhshme do të filloj gjelsa salana, pra mbledhja vjetore e Britanisë së Madhe, me bekimin e Zotit, pra e xhamatit të Britanisë së Madhe. Me bekimin e Zotit ka filluar ardha e mysafirëve nga vendet e ndryshme të botës. Zoti i aftësoft organizatorët e gjelses të shërbejnë denjësisht të gjithë mysafirëve që vinë, qoftë nga vendet e ndryshme të botës, qoftë nga vendet e ndryshme të Britanisë së Madhe. Me bekimin e Zotit, burra, gra, pleq, të rinj, e fëmijë nga e gjithë Britania e Madhe vinë për të dhënë kontributin e tyre duke u shërbyer mysafirëve në sektor të ndryshëm. Sa më shumë që po rritet numri i pjesëmarrësve, aq më shumë na duhen edhe shërbëtor, pra vullnetar për gjelsen. Me bekimin e Zotit, fëmijë, të rinj, burra e gra, që të gjithë shërbejnë me kënaqësi të madhe dhe pa pasur hezitim as pak. Ata besojnë dhe shumica e këtyre të rinjve dhe fëmijëve që shërbejnë, të gjithë prej tyre, pra ata besojnë se është një bekim dhe mirësi shumë e madhe e Zotit, i cili po u jep mundësi për të shërbyer mysafirëve të Mesihut premtuar alayhis salam. Me bekimin e Zotit, ky pikërisht është bërë karakter i antarëve të xhamatit në mbar botën. Çdo shtresë e xhamatit dhe çdo person i xhamatit, i cili do moshe qoftë, duhet të shërbejë mysafirëve të gjelses. Javën e kaluar, nga e premtja deri në të dielën, u zhvillua gjelsa salana e Amerikës. Programet e tyre janë transmetuar përmes internetit dhe i gjeni edhe në YouTube. Aty pash një intervistë, një gazetar intervistonte një djalosh të xhamatit, i cili ishte edhe përgjegjës në një sektor të caktuar. Ai tregonte se si të rinjtë e xhamatit kanë shërbyer me zell dhe me patos
për përgatitjet e gjelsës. Aty ishte një djalë 19-20 vjeç, i cili lindi në Amerikë dhe aty rrit. Gazetari e pyeti, gjithë këtë punë që ke bërë, sa do të paguhesh për këtë? Sa dollar do të marrësh për mundin tënd? Ky djalë ahmedian ju përgjigj, siç ju thash, edhe pse u rrit në Amerikë dhe që mund të kishte një mentalitet shumë materialist. Ju përgjigj gazetarit, kam punuar për hir të Zotit. Ajo që fitojmë, tha ky, ajo që fitojmë nga ky shërbim s'mund të rroket nga imagjinata e njerëzve që punojnë për botën. Kjo përgjigje nuk ishte vetëm e atij, por gazetari pyeti edhe shumë të tjerë, edhe që të gjithë i dhanë thuajse të njëjtën përgjigje. Kjo është karakteristika e ahmedianëve në çdo vend të botës. Shkoni daq në Afrikë, daq në Indonezi, daq në lindje, daq në perëndim në këto vende të zhvilluara. E sidomos këtu ku gjatë verës, kur përfundojnë shkollat, pra mbaron viti shkollor, njerëzit marrin pushime dhe preferojnë të kalojnë kohën duke u çlodhur, duke shëtitur, duke kaluar kohën me të afërmit e tyre të tjera. Kurse ahmedianët kanë preferenca të tjera gjatë kësaj periudhe. Nëse atyre u bie gjelsa salana gjatë kësaj periudhe që të gjithë, si intelektualët, si në punësit, si tregtarët, si punëtorët e thjesht, si studentët, si nxënësit, të gjithë antarët e xhamatit japin kohën e tyre të vyer, duke ju shërbyer mysafirëve të Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam. Në vendet e tjera të zhvilluara, gjelsa salana zakonisht zhvillohet nëpër salla të mëdha, të pajisura me çdo shërbim të nevojshëm. Ndërsa këtu në Angli, gjelsa zhvillohet në një vend, në një fushë bujqësore, ku gjithçka ndërtohet përkohësisht. Organizatorëve u duhet të bëjnë të mundshme pasjen e çdo shërbimi të nevojshëm këtu. Edhe këtë bashkia i lejon ta bëjnë me një kusht, që gjithçka të rrëzohet sërish dhe ta kthejnë vendin në një truall bujqësor siç ka qenë. Për ta bërë gjithë këtë, bashkia u jep vetëm 28 ditë. Ky afat fillon që 2-3 javë përpara gjelsës, me fillimin e përgatitjeve të saj. Kështu që na bie një punë shumë e madhe për ta përfunduar në një afat të kufizuar, andaj na duhen shumë vullnetar. Sepse periudha e punës është shumë e shkurtër, ndërsa puna është e madhe. Megjithatë, disa vullnetar janë të tillë, të cilët i japin një muaj gjysmë dhe disa të tjerë edhe 2 muaj kohë i japin xhamatit. Ka vullnetar të cilët nuk janë të përqendruar në punën e tyre vetëm gjatë gjelsës. Puna e tyre fillon shumë herët, edhe ka të tjerë që puna e tyre vazhdon edhe shumë ditë pas gjelsës. Që të bësh punë vullnetare për një kohë kaq të gjatë nuk është diçka e vogël. Në këto vende, këto shërbime antarët e xhamatit po i bëjnë prej vitesh. Nga ky këndvështrim,
vullnetarët e gjelsës së Anglisë और जलसे की ड्यूटी की अहमियत का e din shumë mirë rëndësinë e gjelsës साल से इस सिलसिले edhe rëndësinë e detyrave të tyre, sepse prej vitesh po i bëjnë. में ऐसे बहुत से कारकुनान होते हैं Megjithatë, shpesh ka vullnetarë të cilët janë të rinj जलसे के दिनों में që ndoshta këtë vit kanë filluar të shërbejnë वास्ते की ताल्लुक या ose të cilët për herë të parë होती है बराह रास्त krijojnë kontakt me mysafirët ose disa të tjerë शुरू होगी बाज की आजकल से शुरू हो चुकी है ndër këta vullnetarë disa kanë filluar të shërbejnë, disa të tjerë do të fillojnë nga java e ardhshme. याद दहानी के Të gjithë këta इस वक्त में unë हस्बे दस्तूर i kujtoj, मुख्तसरन të gjithë këtyre ua kujtoj sipas traditës disa gjëra të nevojshme. Nga njëherë disa njerëz kanë shumë लेकिन dëshirë për të shërbyer njerëzve, por बाज अदम हौसला jo të gjithë kanë të njëjtin karakter, të njëjtën natyrë. Disa njerëz janë durim shkurtër, बाज ऐसी बात disa njerëz janë të paditur për disa gjëra, edhe nga padjenia thonë në një fjalë e cila mund t'i lëndojë mysafirët. Dhe करवाने से kur a kujtojmë vullnetarëve detyrat e tyre, kjo bëhet një rifreskim. Dhe ata me një vëmendje të veçantë mund të bëjnë detyrat e tyre. Përndryshe, unë मुझे तो इस बात में मामूली सा nuk kam asnjë rezervë që खिदमत के जज्बे से सरशार vullnetarët e xhamatit उन काम नहीं करती यकीनन punojnë me një sinqeritet shumë të madh, जज्बे से काम करने वाले shërbejnë me sinqeritet të madh. याद दहानी Por të kujtosh भी अल्लाह ताला का dhe të paralajmërosh gjithashtu është porosi e Zotit. E për këtë arsye, një javë përpara xhelsës, unë këtë u kujtoj vullnetarëve मेहमानों के që si duhet të shërbejnë mysafirëve. Në Kuranin famlar përmendet mikpritja që ka bërë Hazreti Ibrahimi alayhis salatu wassalam, edhe duke treguar këtë Zoti na ka treguar rëndësinë e mikpritjes. Po ashtu në jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam gjejmë plot shembuj se si ai mirëpriste mysafirët. Në këtë kohë kemi edhe shembujt e Mesiut premtuar alayhis salatu wassalam, i cili na ka treguar rëndësinë e veçantë për këtë detyrë. Madje një ndër objektivat ose një ndër misionet e tij ai ka thënë, siç thot në një libër, thot që dega e tretë e këtij xhamati përbohet nga ata kërkimtar, udhëtar, të cilët vinë nga vendet të ndryshme në këtu dhe për të kërkuar të vërtetën. Edhe kjo deg vazhdon të rritet, thot Mesiu premtuar Islam. Mira njerëz po vinë, këtë thoshte Mesiu premtuar Islam në atë kohë kur Kadiani ishte një fshat ku nuk kishte asnjë lloj lehtësie मेहमानों की मेहमान नवाजी के लिए për të kujdesur për mysafirët. Mesiu premtuar Islamit i duhe të dërgonte dikë në Batala ose në Amritsar dhe të merrte harqin dhe ushqime e tjera. Nga njëherë, jo çdo herë kishin mjet udhtimi, shpesh shkonin në kuaj dhe nga njëherë edhe në këmbë. इसीलिए अल्लाह ताला ने Kështu që duke marrë parasysh kohën edhe vendin ku ka qenë Kadiani, ne mund të imagjinojmë se sa e vështirë ishte detyra e mikpritjes për Mesiun premtuar sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, Zoti i Madhërisëm i kishte dërguar shpallje duke बदखुल्की न करे i thënë se do të vinë mira njerëz edhe ti nuk duhet të lodhesh dhe nuk duhet të rrudhësh ballin. Sot ne shohim në çdo vend të botës si
mysafirë të Mesihut Premtuar Islam vinë për të përfituar nga sofra e shpirtërore e Mesihut Premtuar Islam. Edhe nga që këtu në Angli është edhe kalifi i kohës, vinë nga vendet e ndryshme të botës vetëm për të fituar dijen, për ta shuar etjen e tyre shpirtëror. Sot shërbëtorët e Mesihut Premtuar Islam me duke zbatuar porosinë e Zotit u shërbejnë mysafirëve të Mesihut Premtuar Islam pa sjell asnjë rrudh në ballë, pa u lodhur. Në gjalsa vinë edhe jo ahmedian, edhe jo musliman, edhe gjithmonë ata ndikohen nga shërbimet e vullnetarëve dhe habiten se si fëmijë të vegjël përmbushin detyrën e tyre që u është caktuar dhe me përgjegjësi të madhe i bëjnë detyrat. Vitin e kaluar një mik nga Uganda i cili ishte edhe minister aty thoshte se jam befasuar nga organizimet dhe nga mikpritja sa shumë njerëzit po sakrifikonin vullnetarisht. Nuk kisha as në imagjinatën time që do të merrja pjesë në një mbledhje ku do të dukeshin engjëj në formë njerëzish. Tha se edhe sikur t'i kërkoja 20 herë diçka, ata më jepnin gjithmonë me buzëqeshje. Shumë njerëz kanë shprehur mendimin e tyre, përshtypjet e tyre se si fëmijët me buzëqeshje shërbenin me ushqim e me ujë, edhe në shatoren e gjelses gjithnjë me buzëqeshje u shërbenin me ujë pjesëmarrësve. Edhe kjo nuk ishte vetëm për mysafirë të veçantë, por për çdo kënd. Kjo ishte sjellja e vullnetarëve. Kjo është pikërisht karakteristika e besimtarit. Edhe kjo është karakteristikë e çdo antari të xhamatit dhe kështu duhet të jetë. Kështu që vullnetarët le ta mbajnë gjallë këtë karakteristikë, këtë ndjenjë në cilin do sektor qoftë. Mysafirët që vinë, ata hynë në kontakt me sektor të ndryshëm. Më së pari ata takohen me vullnetarët e sektorit të mikpritjes. Në përgjithësi ata i mirëpresin mysafirët në mënyrë të mirë. Mysafirët kur vinë nga udhëtimi zakonisht janë të lodhur. Sado i lehtë të jetë udhëtimi, edhe në këtë kohë njeriu lodhet nga udhëtimi, nga ai pra. Edhe për këtë arsye, sektori i mikpritjes duhet ta ketë parasysh këtë gjë. Në aeroport kanë një zyrë të mikpritjes, edhe në përgjithësi ata kanë një organizim të mirë. Njerëzit vinë nga vendet e ndryshme, qoftë me avion, qoftë me autobus, duke bërë udhëtime për orë të tëra, 5 orë, 6 orë, 8 orë, 10 orë, dhe ata vinë të lodhur. Dhe nëse ata do të qëndrojnë në ambientet e xhamatit, vullnetarët që shërbejnë atje, ata duhet ta mbajnë mend porosinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që duhet të takojnë vllajin e tyre me buzëqeshje, me mirësjellje. Edhe kjo është sadaka. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha, mos kujtoni, mos nënçmoni qoftë një mirësie qoftë vogël. Shikoni se sa i bukur është mësimi i Islamit. Mikpritja padyshim është detyrë e besimtarit. Edhe ajo ka shpërblim. Dhe
përveç mikpritjes कि आने वाले से सिर्फ të takosh mysafirin me buzëqeshje, me mirësjellje, kjo në Islam është e barabartë të japësh sadaka dhe duke e vlerësuar këtë vepër si sadaka, सवाब का भी मुहूर्त बना दिया उस सवाब का mikpritsin Zoti i Madhërisëm e bëri të fitojë sevap të dy fisht, një të mikpritjes edhe një tjetër të buzëqeshjes. Pra, takimi me buzëqeshje, me mirësjellje është një vepër e mirë, edhe sa shumë do ta shpërblej Zoti, këtë e di vetëm Zoti. Profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha se ti tregosh rrugën dikujt, gjithashtu është sadaka. Sektori që është i përcaktuar për t'i orientuar njerëzit, gjithashtu vullnetarët e këtij sektori duhet të kenë parasysh që në radh parë duhet të takohen me mysafirët me buzëqeshje, me mirësjellje, sipas porosisë së profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe më pas ti prin mysafirët deri në vendin e tyre. Nëse ata kanë edhe gra, fëmijë, duhet t'i ndihmojnë, dhe nëse kanë valigje dhe pesha të rënda, duhet t'i ndihmojnë për t'i mbartur edhe pra valigjet. Dhe gjithë këtë duhet të bëjnë me buzëqeshje dhe me mirësjellje. Dhe kjo nuk është vetëm e sektorit të mikpritjes, por kjo detyrë i takon çdo sektori. Sot në këtë kohë, për shkak të situatës globale, çdo kush që vjen, pra mysafir, vjen me kartën e identitetit të xhamatit, edhe ata që nuk e kanë këtë kartë, vinë me rekomandimin e xhamateve përkatëse, por nganjëherë vinë edhe të tillë të cilët nuk kanë as kartën e as rekomandimin. Në rast të tillë është shumë e nevojshme që ju të siguroheni në radh parë se personi që ka ardhur është i sigurt apo jo. Kështu që do të bëhet procesi i sigurimit. Edhe gjatë kësaj periudhe një mysafir i tillë do t'i duhet të presë. Edhe vullnetarët, pra organizatorët, duhet ta kenë vend të posaçëm që ata njerëz të presin pa probleme. Nëse ata kanë fëmijë, sigurisht do të shqetësohen. Në radh parë mysafirët duhet të dinë se nëse vinë në xhalsa, duhet të vinë me ndonjë rekomandim të xhamatit përkatës. E nëse për shkak të ndonjë arsye kjo nuk është realizuar, atëherë vullnetarët e sektorit përkatës e kanë për detyrë që t'i japin kohën t'i japin vendin e duhur që të pushojnë, edhe që të presin derisa të përfundojë procesi i kontrollit. Pastaj në vullnetarët e sektorit mikpritjes për ushqim që u japin në për vendstrehimet, ata ushqimin duhet japin me buzëqeshje. Në ditët e xhalsës, ushqimin e drekës zakonisht gjithë mysafirët pra han në sallën e xhalsës. Gjatë kësaj periudhe vullnetarët duhet ta kenë parasysh se duke u shërbyer me ushqim mysafirët duhet të sillen me buzëqeshje. Mirësjellja është e drejta e mysafirit dhe detyra e mikpritësit. Nganjëherë në lidhje me ushqimin, disa mysafir bëjnë disa kërkesa që mund të jenë të egzageruara. Megjithatë, vullnetarët nuk duhet ta lëshojnë durimin. Ushqimi, të ushqesh dikë është një vepër e tillë sa që nëse bën një sjellje jo të përshtatshme, kjo do ta lëndojë mysafirin. Sepse është një punë shumë delikate. Prandaj sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam gjatë
mikpritjes me ushqim ndaj mysafirëve silleshin atë mënyrë sa që sjelljet e tyre do të shkruhen me fije ari, me shkronja ari. Njëherë erdhën disa mysafir tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe një ansari, pra një medinasi, u ngarkua që ti mirëpriste ata mysafir. Ai i mori në shtëpinë e vet dhe kur e pyeti gruaja i tha se nuk kemi asgjë në shtëpi, asgjë për të ngrënë, vetëm kemi për fëmijët. Ansari në fjalë i tha gruas, qetësoj fëmijët disi që edhe vëri në gjumë, edhe ne do të ulemi bashkë me mysafirët, do ta shuajmë llambën në kohën e dur, edhe do të bëjmë sikur po ushqehemi, edhe ushqimin le ta hajnë mysafirët. Edhe kështu kanë bërë. Edhe mysafirët as nuk e kanë kuptuar se çfarë po ndodhte në atë shtëpi. Në këtë mënyrë mysafirët hëngrën darkë pa shqetësim, pa u merakosur se mikpritësit mos po mbeten pa ushqim. Të nesërmën, Ensari kur erdhi në shërbim të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha se ajo që ke bërë mbrëm, nga gjesti ju që ke bërë mbrëm, edhe Zoti i Madhërisëm ka qeshur. Kjo sakrificë ishte sepse ata mysafir ishin mysafir të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në përgjithësi sahabët ishin shumë mikpritës, por ky ishte mysafiri i profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sot çdo vullnetar i xhamatit, sakrificën që bën çdo vullnetar i xhamatit e bën sepse ai i shërben shërbëtorit të profetit Muhammed, mysafirët të shërbëtorit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo sakrificë, pra siç ka qenë në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që të mos ushqesh fëmijët e tu edhe të sakrifikohesh për mysafirët, sigurisht që kjo nuk ekziston në kohën tonë. Alhamdulillah që Zoti i Madhërisëm premtime që i ka bërë Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam, ne në çdo vend të botës ku xhamati është i fortë, kemi kuzhina, e sidomos gjatë xhalses së lanës, ato aktivizohen në mënyrë të veçantë. Ne kemi për të bërë vetëm një punë të vogël, që të sjellim ushqimin nga kuzhina e xhamatit edhe t'u japim mysafirëve. Dhe këtë ta bëjmë me mirësjellje edhe me buzëqeshje. Dhe për këtë Zoti do të kënaqet që vullnetarët po i shërbejnë mysafirët të cilët po vinë për hir të besimit. E nëse nuk do të bëhet mirësjellja, mikpritja siç duhet, atëherë vjen edhe pakënaqësi prej Zotit. Njëherë ka ndodhur kështu. Gjatë kohës së Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam, disa mysafir janë sjellë në mënyrë të veçantë e disa të tjerë nuk janë sjellë siç duhet. Janë anashkaluar. Dhe e gjithë kjo, siç u thash, kishte ndodhur në kohën e Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam. Organizatorët kishin bërë një gjest të tillë. Dhe Zoti i Madhërisëm e njoftoi Mesihun e premtuar alayhi salatu wasalam gjatë natës, duke thënë se mbrëm është bërë dukje në shtëpinë e mysafirëve. Disa të varfër kanë mbetur pa bukë. Edhe Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam i erdhi shumë keq. Edhe ai me njëherë e mori nën kontrollin e vet organizimin e kuzhinës dhe në një transmetim tjetër për 6 muaj ata organizatorë që ishin shkaktar të këtij problemi i dëboi nga Kadiani. Kështu që duhet të dimë që çdo mysafir që vjen në xhalsa është mysafir i Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam, pa përjashtim. Ne duhet të sillemi me buzëqeshje me çdo kënd. Nuk duhet të ndodhë që
ky është një mysafir i veçantë edhe ky duhet të ushqehet atje e ky nuk duhet të ushqehet atje. Në përgjithësi, ahmedianët, të gjithë ahmedianët duhet të ushqehen në një vend, ndërsa disa salla që janë të veçanta për ushqim janë vetëm për jo muslimanët dhe jo ahmedianët. Aty nuk duhet të ushqehen ahmedianët. Unë jam në dijeni për disa vullnetar të cilët janë në të cilët marrin disa të afërmit të tyre dhe i çojnë në ato çadra ku ka ushqim vetëm për jo ahmedianët dhe jo muslimanët. Vullnetarët dhe ahmedianët duhet të ushqehen në çadrën e tyre përkatëse. Gjithashtu duhet të bëni dhe lutje që Zoti i Madhrishëm të na e pranojë këtë vepër të vogël që ne po i shërbejmë mysafirëve të Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam. Dhe duhet të lutemi që çdo vepër jona duhet të jetë e pastër nga dukja e shtirja, edhe të jetë vetëm për hir të Zotit. Nganjëherë në kohën e Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam, nganjëherë vërshimi i mysafirëve bëhet kaq shumë saqë duke i pamundur organizimi i tyre, sepse Kadiani ishte një fshat, një vend shumë i vogël. Mirë po, porosia e Zotit që e kishte marrë Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam, që ai nuk duhet të lodhe, ai nuk duhet të shqetësohe. Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam bënte çdo gjë. Nganjëherë ndodhi që gjatë dimrit për shkak të vërshimit të mysafirëve, Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam betaninë e vet dhe betanijet e fëmijëve të tij u dha mysafirëve. Kaq shumë mysafirë një herë erdhën saqë bashortja e Mesihut premtuesi sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Umul Mu'minin, u shqetësua tejmase dhe tha se ku do të qëndrojnë gjithë këta mysafirë. Atëherë Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam asaj i tregoi një prall. Tha se një mysafir e zuri nata në pyll, nuk kishte asnjë vend strehimi, asnjë shtëpi ku ai të qëndronte dhe të kalonte natën. I gjori, shkoi në një pemë edhe aty fjeti. Në atë pemë ishte një çift zogj. Pra këta zogj vendosën që ky që po flen poshtë është mysafiri ynë sonte. Edhe për këtë arsye është detyra jonë që ne t'i shërbejmë, t'i bëjmë mikpritje. E si do të bëjmë mikpritje? Ata vendosën që më së pari të hedhin qerdhen e tyre që ishte me kasht, që ky mysafir të ketë fije të thata bari e ta dje të ndes zjarr edhe të ngrohet. E kështu e bën. E hodhën qerdhen e tyre, e mysafiri poshtë ndezi zjarr dhe filloi të ngrohe për të mbrojtur nga dimri. Më pas zogjt i thanë njëri tjetrit se çfarë do të ha ky mysafir. Ne nuk kemi ndonjë gjë për t'i dhënë atij. Më mirë të hidhemi vetë në këtë zjarr e të bëhemi zgar në mënyrë që mysafiri të ushqehet. Kështu e bën ata. E Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam duke i treguar këtë prall bashkëshortes së vet, tregoi se si duhet të mirëpriste mysafirët. Edhe ai tha se çfarëdo që kemi në dorë ne duhet të bëjmë. Pra, kjo është mësim për të gjithë ne. Sidomos atë për ata të cilët paraqesin veten e tyre për këtë shërbim. Ata duhet të përpiqen maksimalisht për të përmbushur detyrat e tyre. Në detyrat ka detyra të ndryshme, një detyrë është e parkimit, është një detyrë shumë e rëndësishme. Nganjëherë disa mysafir sillen keq dhe dëshirojnë që të parkojnë makinat jo atje ku u thon vullnetarët, por në vendin ku ata dëshirojnë. Në raste të tilla, vullnetarët
maksimalisht duhet përpiqen që t'i shpjegojnë me butësi mysafirët e tillë dhe të njoftojnë e prorin e tyre dhe ndërkohë të thonë mysafirëve të tillë që të qetësohen edhe të presin derisa të vijmë të marrim në një vendim. Kjo ndodhi vitin e kaluar. Disa gra thanë se nuk do ta parkojnë atje, por do të parkojmë këtu. Edhe aty u krijua një situatë e pakëndshme. Në këtë kohë, vullnetarët duhet të kenë shumë kujdes, sidomos në parkim, sepse është çështje sigurie. Megjithatë, siç ju thash, mirësjellja është e pazëvendësueshme. Nëse dikush ka një kërkesë të arsyeshme sepse mund të jetë i sëmur edhe nuk mund të shkojë në këmbë kaq larg për të marrë makinën, atij duhet t'i jepni përparësi. Por gjatë kësaj periudhe, gjatë kësaj kohe kur bëhet ky proces, të mos bëhet në një bllokim edhe mysafirët duhet të bashkëpunojnë me vullnetarët në mënyrë që trafiku të mos rëndohet, sepse nganjëherë makinat, pra fillon një varg makinash dhe fillon mbledhja dhe njerëzit kur hynë me vonesë në sallën e mbledhjes bëhet zhurmë edhe krijohet një situatë e pakëndshme. Çdo çështje që është ngritur vitin e kaluar në gjallësa, organizatorët duhet të mendojnë për aspektet e zgjidhjes së atyre situatave dhe duhet të përpiqen maksimalisht që këtë herë t'i evitojnë ato. Në mënyrë që këtë herë të kemi sa më pak probleme. Probleme do të dalin tek tuk, por duhet përpiqeni maksimalisht që të mos dalin sa më pak, që të dalin sa më pak. Gjithashtu është edhe kontrolli. Kontrolli duhet të jetë i sigurt dhe por të jetë në atë mënyrë që mysafirët të mos presin gjatë edhe të mos shqetësohen. Nëse do të bëni njoftime vazhdimisht tek porta hyrëse që mysafirët të mbajnë në dorë kartën edhe të mbajnë edhe radhën në mënyrë që njerëzit të kalojnë nga skanimi shpejt. Kjo duhet ndodhur edhe në sallën e grave edhe në sallën e burrave. Përndryshe, nëse do të shtohet fluksi. Gjithashtu, është edhe pastrimi. Edhe për këtë duhen bërë njoftime edhe në sallën e burrave edhe në sallën e grave që mysafirët të pastrojnë vendin, sepse pastrimi është pjesë e besimit. Nganjëherë hedhin kanaçe, hedhin shishe, ujë, gota plastike, të gjitha këto duhen pastruar. Nga në rast para mysafirët duhet i pastrojnë, nëse ata nuk i pastrojnë, vullnetarët duhet të pastrojnë sepse pjesë e palosjes është edhe kjo, që pra këtë vend kur e palosim dhe i dorëzojmë sërish bashkisë, i dorëzojmë të pastër, jo me mbeturina. Edhe në këtë sektor nuk duhet të ndodhur keqsjellje në asnjë mënyrë. Kështu që çdo kush nëse shikon në një gjë mbeturin, pra qese plastike, gota e tjera, të marrin edhe të hedhin në koshin e plehrave. Në mënyrë që pastrimi të bëhet vazhdimisht. Edhe kjo do t'ja lehtësojë punën vullnetarëve që do të punojnë për palosjen e gjithë kësaj salle të gjallëses. Edhe sepse siç ju thash, se palosja nuk do të thotë vetëm palosja e çadrës, pra çadrës së madhe, por edhe pastrimi i mbeturinave. Kështu që vullnetarët
me fjalë të buta duhet të bëjnë njoftime vazhdimisht për mysafirët që të mbajnë të pastër ambientin. Gjithashtu është një sektor tjetër i tarbiatit बेशक कारकुन जब अपने आप को खिदमत के लिए पेश करता i cili है तो उसका फर्ज है कि वो बेनफ्स duhet të njoftojë mysafirët për rëndësinë e xhelses, për rëndësinë e pjesëmarrjes në programet e xhelses. Gjithë vullnetarët që kanë paraqitur veten për shërbim e kanë për detyrë të punojnë me vetmuhim të plot. Edhe siç u thash se vullnetarët në përgjithësi punojnë me këtë frym. Por nganjëherë ndodhin edhe जितना हर कारकुन को krijohen edhe probleme, pra disa vullnetarë nuk sillen ashtu siç duhet. Siç u thash që सिर्फ सिक्योरिटी वालों का काम नहीं çdo vullnetar duhet të sillet mirë me mysafirët. Megjithatë, çdo mysafir dhe çdo vullnetar duhet të jetë edhe vigjilent për çështje sigurie në ambientin e tij, në vendin ku ai jeton, banon. Vullnetarët gjithashtu duhet të kenë parasysh se detyra e tyre nuk përfundon vetëm me përfundimin e xhelses, por या जब तक ata duhet të mbesin në xhelsa ga deri atëherë kur e prori i tyre të mos u thot se jeni të lirë, ose deri atëherë kur mysafirët janë aty. ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हर एक को आसन Më së pari, pra mbi të gjitha, vullnetarët dhe po ashtu edhe mysafirët duhet të luten që Zoti i Madhërisëm bëft çdo kënd që të përmbush detyrat e tij siç duhet. Të gjithë vullnetarët që po shërbejnë, që do të shërbejnë në Gjalsaga, Zoti i mbrojt ata. Nganjëherë punët janë shumë të vështira, nganjëherë kanë edhe rrezik që të mos shkaktojnë në një dëm vetvetes. Zoti i mbrojt të gjithë ata. शर से अल्लाह ताला जमात को Allahu e bekoft këtë gjelsa në çdo aspekt dhe i mbrojt ahmedianët dhe çdo kënd nga keqdashja e çdo kujt. Allahu na bëft që të shërbejmë denjësisht mysafirëve të Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam që do të marrin pjesë në këtë gjelsa. जो जिन मयारों पर वो पहुंचे हुए हैं उससे Vullnetarët, të cilët हर दफा पेश करने tashmë kanë një nivel të lartë, një shkallë të lartë mikpritjeje, इसमें कभी Zoti i Madhërisëm i bëf që ata të përparojnë akoma më shumë në nivelin e tyre, në shkallën e tyre të mikpritjes. Edhe asnjëherë të mos kemi rënje në këtë pikë. E kur do të bëhet mikpritja në këtë mënyrë, atëherë Zoti i Madhërisëm do të kënaqet. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.